Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në një tjetër video këtu te kanali im. Për të gjithë ju që jeni të rinj, emri im është Adisa. Për ju të tjerë që jeni pjesë e familjes time, mirë se u rikthye dhe do të kemi sot një super vlog i cili do të nis tani. Tani që unë kam hapur kamerën me vonesë sepse kam bërë gjërat shpejt, kam bërë dush, jam bërë gati, kam bërë pak make-upin kështu me dijet e mia amatoreske. Sot kam ditëlindjen e motrës, Ationës, do ta festoj në Durrës. Do të kemi një darkë, kështu që unë edhe Mauricio tani në mënyrë urgjente duhet të nisemi që të mos më bërim vonë. Më falni për rëmujën, ndihemi kthyer nga Vlora, tu ka valixhe, tu është skuteri, tu është kutia make-upeve të mia, kështu që injorojeni edhe nisemi bashkë për në Durrës. Para se të dalë, po shikoj edhe njerë flokët, nuk doja të kisha as të drejta, as në onde, po diçka të mesme edhe nuk e kuptoj dot se çfarë është bërë. Për të gjitha gocat e mia, fustani është nga Zara. Fustani bardh ishte koleksion një ri, nuk e mbaj mend nëse ishte 35.900 apo 49.900, një nga këto të dyja se bleva dy fustane të ndryshme në këto çmime. Tani, që të rëgjë pak edhe veshjen, outfitin, birthday outfit të burit. Hajde buri. Gjete dhe buri me pa tjetër, e? Buri nuk e zë kamerë. Shtyru, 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 shtyru. Foto pashë në porte. Bashë me fëmijën tonë skuterin e falur, ja ku jemi dhe të lisemi se vonë jemi edhe akoma më vonë po bëhemi. Ja dhe leke që do edhe mi kam bërë gati. Mosu talë. Për qatën isha midis kësaj rotës, për të thyër pak dhe kësaj këtu, apo kja. Mauricio më tha këtë, unë vetë vendosa këtë, sepse kam vendosur vëthët gold, edhe këto kopsat e fustanin të janë po gold, edhe në sandalet nude kam po gold. Erda. Okej, hajtë. Ja. Doja të thoja që ju në gjithë njerëzit që jeni këtu jeni njerëzit më të rëndësishëm si për mua dhe për Ervinin. Edhe ju faleminderit shumë që jeni në gjithë punën tuaja dhe keni ardhë. Kjo mund të jetë një nga ato dargat e fundit për këtë vit që ne jemi gjithë bashkë dhe shpresoj shumë që të lidhemi prapë dhe bëfshi qe. Suksese ku do që të shkosh. Barësi, motor, ati ku do shkosh. Pjata e parë në këtë ditëlindje ishte salata. Kjo është pjata e dytë. 10? Unë sa po e bashkë, sa është okej, unë duha tortën. Kjo ishte prova që i bëra unë pjatës e marim edhe... E kom bejt, jam turbinat e... Mund të afrosh pak se qëfar i doli këtu. Uroj që edhe këtë pjatë mos të japë Mauricios. Ja, urdo. Mbeti gjem pjatë. Tu është gjysma që provova unë, gjysma që mund të marri kush të doje pa provuar. Tu përmirësua Dora, kemi risotto me qëfar ishte shefi? Me karkalec dhe fara frumë. Këtu kemi pjatër me një mërë akuma më interesant se... A i të cikë shemi në i të? A i me barku në madhë. Kalamar me barku në madhë. Ky është levriku një stretë me e harova. Mesazh putaneska. Mesazh putaneska. Ja, Mauricio që thot që nëse këtë do t'ishtë e mesaj të kosti majonez, me suflan që e pijet dhe tila, unë do t'a mbaja mënd, dhe normal që do e mbaja mënd, se... Gjise si kjo është e shishme kështu që nga pështë të mija. Edhe këtë se merë, Mauricio, e ka të garantuar. E shpër e dëshirë? Po, e kam mendu, e kam bërgati. Mendo dhe për motrën. Pa, asë një loj komenti, sepse është pjesa e preferuar. Që unë i dhejmë të foto. A t'ju bë një foto unë të sekonda? Po, si të nëjmë është? Të dyja me. Ua, ua, ua. Jo t'ju lutem me kam e pagesë, Ervin. Ma bërni dhe një mu. E, s'ma të gjore, s'ma të gjore. E dhe jërë? E shi. Herë dhe në armë dhe rënda. Herë dhe në rënda. Ua. Të e zi, të e rra unë përë. Kjo është të e zi, është kam të shvindin. E kjo është për ty, sepse pak vonë, për... Se e zi, është të e rra unë përë. A mund t'i shifë një njërë? Wow! Do ishë në zirë dhe mija, ndoshta ju së bëqenë, për... Jo, shumë e rrë, ju në nukë.
Ba, faleminderit. Gëzoni. Opa. Ta bosh duket lexonet diçka. Vetëm këto do t'i lexonim në zot lart. Po. Do t'i lexojmë në zot lart. Në zot lart. Kur do fillojë para? I'm loving this. Ti mosh, respektoj mosh. Kto nuk janë nga interneti. Hajde na ka bërë një dhuratë të dyjave edhe pse sot është vetëm ditëlindja e Atjonës. Lexojmë se ka edhe një përshkrim. Ka edhe një dedikim. Manual përdorimi thotë. Është e vogël, por ndon ndonjëherë hiqen nga dora. Vendose për të kujtuar që asgjë askush nuk mund të të pengoj për të arritur aty ku do. Mos harro nga ku nisëm. Jam gjithmonë aty me ty. Klajni. Ani për ne. Ti e pas këtë okay, isha. Doj farë. Po duhet ta lexosh, duhet ta lexosh. Ruaje në kuti kur ta heqësh. Mos i bë çorap me të tjerat, sepse nuk është një soi. Vendose për të kujtuar që çdo ëndër mund të bëhet realitet. Mos haro nga ku u nisëm, jam gjithmonë aty me ty. Nuk e puthje se më këtësem mos i bë çorap. Faleminderit. Qofshi mirë. Mbaroj festa. Si ndihesh, mamush? Shumë e lumtur. Ku ishte një super lagë vështirë që shiko që e ka bërë flokë me shëndinë. Mua bet flokë, është edhe ma ujtë që ndërkohë që pret. Gjithë se si ju lumë me kash njerës, se sot do shkem në shpi edhe ju marim, vazhdojmë vlogun nesër. Kur do e shkem vlogun? Nesër. Besoj e daloni se sa me dëshirë. Flet ma ujtë që në kamerë. O, në. E diti që s'ke dalë asjerë këtu të kanalim? Te videot e mia. Që ke më shumë qitë mua te. Jo, vetëm që do dalësh, po edhe këshu do dalësh. Jo, mi pi, jo, se lej nam. Jo, mi pi. Ona e folë aty të kamera. Këtë do përshëndes? Do përshëndes qiftin që kishte ditëlindje gruja. Po, Atjona dhe Ermini. Atjona. Edhe të gjithve me rami përshëndes, i voroj gjithë që gjithë të mirat. Që ta dini ju, njerës, kjo është nëna nga babi. Po. Dhe në, o nëna, pse të dolesh nam? Ti e një i shkolluar, ditë lexosh, ditë shkruash, je ke punuar në... Nuk e mohoj. Nuk e mohoj. Po pra, pse e ke turë pa thera? Po është njëri privat, është njëri... Po është njëri privat, jam shumë me knaqëm. Të duam shumë, nëna. Nëna, të duam shumë. Natë njerës. Natë një mirë, të prifë në bare mirë. Amin. Me shumë ones, sa po mbarova, u bëra gati, ky është luku im. Hera parë që vesh këto atlete, të cilat ju më keni bindur që ti mbaja, nëse mani vend nga Polly. Pantallonat nga Zara, cropi nga Zara, çanta që kam marrë në Itali në outlet, edhe jemi gati t'ikim klajt. Hajde se ka dalë Maurizio poshtë të nxjerrë makinën, edhe posti dolëm. Bo. Jemi gati për Sunny Hill Festival, dita e tretë, se në ditën e dytë që nuk shkuam. Ishim tek ditëlindja e motrës. Yes. Edhe në pam afro gjekun që e kishte fiksim Mauricio. Let's go! Që i këtë krap? Wow, shi, sa mirë bërë që e përmënde. Shikoni pak se qëfar ka vendosur këtu të krau. Êshtë tatuash. Êshtë tatuashi nga Chiara Ferragni. Që mratë e gveza. E mbani mund vezën që mësë Libana edhe hapa me letjan? Ja, kjo ishte pjesë e vezës. Edhe erdi dita ta vendosë. Faktikisht mendova që mund ta vendosja këtu si pjesë në make-upit. Pasaj ndrova mundje, thashe ke vërë tatuash të plot, mos e hiq. Edhe njerëz, shikoni, Adisa ka dal pa kratë të gjata. Kështu që ktheni një gjë për mbys. Let's go. Fikë drejt atë me motor. Me motor, nuk i ke lënë drejt atë. Nuk i shef aty që spitat. E paguan motra energjin pastaj. Hajde, mos të sta japim një dorë. E fundit. Dil. Sot tek Sunny Hill janë të gjithë këngëtarë shqiptarë, kështu që do shikojmë vipat shqiptarë. Do kemi Ledrin, Mozik, Getinjo, e sa e sa të tjerë. Të shikojmë një herë nga... Je ma mira, falë ma zemrë, se shma jep një shansë ti ti, o na na ti ti. Ej! Tatu me të janë zju mali, bëti mali me të pasafër e me të pudh bali ama sytë tu zemër tatu me të janë zju mali, bëti mali edhe shpirti për te të veshme të të cër
pak dash një ti vetëm falma. Je pa një shikim ti fryrë në nalma. Hello! Welcome! Kemi muzik tani! Ej! Ej! E tash, po du mi u pyt, a jena goti me kësy kejt bashk? A jena goti? A ka mund si një donat, kejt, DJ! Hej! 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 Dët kena pishman Unë përgavimin tem ti, përgavimin Shej, kej, qate, shutin, vebe Ty koncerte, Ma cek ti flet për lek, kam pëski aset Zmi asbet që shlidi ma gjet Po ma fin në ljot gjet A gjë harqet, sot ty sta qet Zona ka tet, shumë një thras kuartet Mas ma tesh të më kop në aksen të gjatë rrëm dret Haksi të Unis jom veti, jom pak si shtrat I drive you crazy, taksi të U harën në ty Mame në kama U harën në ty Edhe një zhurëm shumë të mua Mame në kresha in a fucking building And dhere në sun Jo We don't accept that. Zhurma do të me konë edhe me modhe për letri vullën e në haas. Jo. Ja kalove të koncerti? Shumë bukur për shtypje do t'i themi në shtëpi, por jam shumë e mërzitur sepse kam posuar një foto në Instagram, pa edituar fare parkun, thjesht kështu, edhe më kanë shumë gjithë njerëzit njerëz të zanë. Ti thithe parkun brënda të reshi? Po jo, nuk dua. Abo aq është me të thithur brënda. Ti, mos u pësin vjetësi. Kemi arru qërësat e qanta jote. O, sa bukur, sa ima. Nga do kalon ju? Qanta ima. Qa mund të bëjmë tani? Nga do kalon ta? Jam të ikë. Ti që nga mesi, nuk kemi më mosh për këtë lojete njerës. Opa, vash! Presim flajtin tani. Mos ma kap barku të ludhem se nuk duhet të fillojnë edhe në Youtube njështë atë zanë. Ku të barë, ti se fort? Ka, unë s'ka fuqi të rinë këmë tani, o të thithë barku. Ashtë bërë në thitha bëllë barku, më duke. O njerëz i lute, mos vazhdoni ju, për kundra, zi sulju një Mauricios që ma përë. Do të bërsti e bukur në Instagram. Po së lë? Kje gjeja këtu Nuk të lënepsi, thuaj, ajo, shumë e shishme këtu ndodhet Po vjen A mund të ti ku të shoni pa mu? Qa kishe bo ti pa mu? Kje qa shkjo fan dhe ma? Do flisht e shpja jonë sot? U kry Ti kem bërë qënë si në shpjesi? Yes, good night ta Good night, yes After the first drink and... Kua për shisha After the... Shisha tani jo, lutem jo Hello nga dita tjetër e këti vlogu e kemi marrë me shumë të rezi ditën sot por tani më duhet të bëhem gati Tu ka një super rëmuj duhet bëj gati një pako për mamin Mami im shikon gjithë postimet e mja në Instagram edhe vazhdimisht më thot që kur nuk e di se ku je futem në Instagram të marrë vesh se ku je se aty i ndjerëm thot mua ati gjitha Gjithsesi një nga postimet që kam bërë këto ko ka qënë tanta edhe një qanë tjetës për ju atë regoj tani po e marrë me vete këtu me që do kalim nga mami, t'ja fus, t'ja paketoj të qanta vet, edhe t'ja bëj durat, se kur unë e bëra postimin, më shkuan të kjo është shumë e bukur, kjo është për mua, kjo është shumë e bukur, kjo është për mua, kështë që dhe t'ja qojmë. Edhe jeni këtu me mua, më duket se në këtë vlog keni parë vetëm surpriza edhe gjërat bukura. Mirë, kështë do jetë videoja, vetëm surpriza kësa rave. Këtu kam dhe një buburec të vogër, shikojnë që buburecin, se bëtë bërë aty, po nuk e dinte. Pse ke prishur? Kjo këtu është Sara. Sara, shiko qik të të unë. Shiko qik Isën. Këshu më thret, mua Isa. Sara karë nga Italia dhe është goca e dajës së Mauricios. Kosa? Kua? Kjo është një regalo. Dove? Ja, këtu. Ka lyrë dhe sytë Sara. Sa të bukura i ka bërmbylli pak sytë? Ke bello! Shida busa. Kur mami shikon story të mja në Instagram, edhe nuk pushon së shkruari. Hama, hape. Hape surprizën. Nuk ka lën postim pa më komentuar. Sa e bukur Adisa.
Ma ka shkruar këtë gjë në gjithë postimet që bëra për çantën në Instagram, edhe tani kur thot mami më e dua unë, më pëlqen mua mos ta sjellim. Faleminderit shumë Adisa. Ta gëzosh e meriton. Është një çantë që mua më erdhi nga një bashkëpunim, erdhën dy, edhe sharing is caring për mamushin tim. Edhe mos kërko më gjërat në Instagram im, do t'i bëj hide story-t. Ma më vjen keq çfarë më pëlqen. Shumë e bukur. Tani merr në punë. Për mua. Po, e kuqe. Vdes mami im për të kuqen. Ta gëzosh. Faleminderit shumë. E meriton, më shumë faleminderit. Ju a tha që në këtë video keni parë surprizat të pa paramenduara nga ana ime, si surpriza nga Klajdi ditën e ditëlindjes së Tatjanës, si kjo e mamit. Por mendoj që këtë video ta lëm me kaq sepse ne jemi mbledhur shumë veta këtu te shtëpia ime dhe po bëhemi gati për një tjetër surprizë që do t'i bëjmë dikujt. Kjo është një surprizë e programuar, edhe shumë e bukur, por nuk po zbulojmë më shumë se duhet bëjmë gati, edhe duhet të organizoj edhe shtëpinë edhe veten, por kemi tani fituesin e quizit se kush e ka gjetur se Mesazh Vipat Shqiptar ka mbërun foto, edhe përgjigja është me 2, me Mozdik edhe me Ledrin. E me qira fjala në koncert jam super kënaqur. Që kemi qënë dhe natën e parë dhe natën e tretë, doja të thoja për të gjithë artistët, kam takuar edhe Capital T, Dafinën, po thjesht nuk isha bateri në telefon apo në kamerë për të filmuar, dhe sincerisht kam marrë një vibe shumë të mirë dhe shumë njerëzore dhe shumë të thjesht nga ana e tyre, kështu që doja t'ju thoja këtë gjë patjetër. Dhe fituesi i quizit është Olta. Është e para që ka komentuar, përgjigjja mendoj që është 2, po është 2, do t'ja lidh dhe foto të, po mund t'i gjeni, jo, s'mund t'i gjeni te Instagrami im. Nëse më ndiqni në Instagram do keni parë atë natë. Kështu që vendosim këtu Olta. Olta. Ti kishe mbiemrin Olta i Bishi. Faleminderit Olta, edhe ju të tjerët bëni koment për të qenë best subscribers of the week. Por radhën tjetër nuk kemi quiz, por do kemi vetëm best subscribers, kështu që mezi pres shikoj se kush ka komentuar më shumë poshtë videos edhe në përgjithësi të kanali. Mos harroni një like kësaj videos edhe shihemi me videon e radhës. Ma, bye!